Unë jam Flamur Shala nga firma Focus Strategi GmbH në Grendel 19 apo Grendel Strasse 19 në Lucerne, Zvicër dhe japim sim online në matematikë. E kem ditën e martë të 15 qershor 2021 dhe jem të analizat statistikore, shpërndarë e normale. Ja, do të thëtë, sot do të trajtojmë dhe këtë temën e të cilën e kërkojmë, do të thëtë, intervalin e konfidences në mënyrë, do të thëtë, shikojmë se cilën pjesë mundëm e përjashtu, kjo është rëndësishme. Në gjithashtu për statistika, do të thëtë dojmë përjashtu një vlerë të caktuar, Së shambull, e kemi ndërtu ndo një mobil, një mobil, dhe dojmë e ditë se ca mobilet dhe thëtë janë tepër të mëdhaja për një dhomë, gjërat të tida, dhe pyetja është se ato mobile, dhe thëtë tani krijojnë ato mobile me ndo një maqin, apo makin, dhe ca për tyre janë tepër të mëdhaja. Dhe dojmë e ditë se sa për qenë në vetë dhe thëtë që janë tepër të mëdhaja, na duhet me i largu për me ditë kostën e apo diçka tjetër, nëse ndërtojmë burme, ato burme të thonë mundu me qenë tepër të apo me pas ndonjë gabim, dhe pyetja është sa është përqindja e burmeve të cilat e kanë një gabim. Tani edhe aty po hub materiali, në fakt, shkrihet ndoshta ajo burme përsëri rindërtohet. Edhe puna është aty se na do thot sa janë ato kostot, do thot kostot e elementeve të cilat na duhet me largu apo me dhe tani do thot në këtë rast për shembull thojmë 5% të gjitha vlerave janë tepër të mëdha apo tepër të vogla. 5%, do thot të kem këtu 2.5% gjithmonë për gjysmë. Me edhe dhe ju ndosha, apo, edhe kërë e përdor printerin, nuk funksionon gjithë dherë, ka raste në të cilën nuk funksionon. Dhe pyetja është, sa herë ndodhe, dhe të aty hup, kohë dhe material, edhe do me ditë ato kostot. Tani. Kjo i bjen, që, dhe thëtë, ne duhet në këtë rast një përqindje prej 5% apo e kem një konfidencë, që e bëjnë kjo? Probabiliteti është, dhe të 5% që nuk është pjesë e mesatarës tonë my plus minus një dhe të interval konfidencë, dhe të këtu kemi my dhe këtu kemi my plus faktorin multiplikuar me sigma, dhe këtu kemi my minus faktorin multiplikuar me sigma. Që i bjen këtë rast, do thët, edhe po dojmë ditë, kjo 5%, nëse këtu kemi 5%, këtu në mesë kemi 95%. Do thët, këtë 5% këtu, ne e gjejmë, të 95%, apo të 95%, të kësaj skicë këto, do të deri nga. Do të deri pragu i poshtëm, apo nga pragu i poshtëm e deri të pragu i sipërm. Dhe tani e shkruajmë këto. Të 5% që e shkruajmë këto, dikon, që e bëjmë këto? 1.96, dhe të faktori është 1.96 sigma, me tjera fjallin, se kem me një burme me gjatësin 175 mm. Që e bëjnë 175 mm? A 17 cm gjysë, a? Nëse është e ndo një burme cila përdorit në nivel industrial, së shemë, në?
Dhe ashtojmë këtë. Plus minus, faktor 1.96, 175 mm, do të thotë a gabimi i lejushëm do jetë si shembull 1 mm. Në? Ne kemi këtu my, 175, dhe sigma vetëm 1. 1 mm, a? 1 mm tepër i gjatë apo tepër i shkurtë dhe pastaj ja, nuk do të thotë e burme, ma nuk është e nuk vjen më asgjë, do të thotë nuk na nuk hin më në punë. A? Po, kështu të shkojmë. Dhe këtu e kemë dhe thëta my, e sigmen dhe thëta, kë farë. A, ko, a, qëka i bjen sigma? Sigma është a, rikujtim, dhe thëtë këtu a, mesatarja, dhe këtu mesatarja plus sigma, apo plus a, devijimin standard, kështu e njëni më mirë, dhe minus devijimin standard, a, dhe thëtë janë ato, dhe këtu e kemë 68%. Po ne pëthojmë, shiko, kjo maqina jo, a, prodhon burme, prodhon kaq burme për minutë, a? Dhe, do thotë, si pas kërkesave të klientit, 1 mm tepër, do thotë, më i madhë apo më i vogël, jo, si pas maqinës, 1 mm më shumë apo më pak, është, do thotë, 68% të gjitha burmeve, do thot lëvizin aty mes 174 mm dhe 176 mm. Kjo është korrekt. Na do thot ajo far ai devijimi standard është 1 mm. Dhe tani, ne klienti jon apo ne do me ditë se na po do me ditë se do thot me 5% të gjitha burmeve, em duhet këtë shembull edhe pak me përpilu, që të jem korrekt. Na sepse këtu do të thotë kemi 1.96 si confidence interval. Me tjera fjalë, 175 duhet me shiku edhe do e sjellë do të thotë një shembull korrekt, sepse këtu do thotë po është na ne thojmë 95% të gjitha vlerave janë nga këtu deri këtu. E këtu thëjmë se 5% të gjitha vlerave janë përte. Dhe thëtë, harroni shambullin si shambull të tjilë, por kjo i bjena, dhe thëtë, kjo maqina, e pra, kjo maqina jonë prodhon burme me gjatësin 175 mm dhe, dhe thëtë, me një devijim standard prej 1 mm. Dhe tani, po, tani 5% të gjitha burmeve të prodhuara janë nërë, do të thotë këtë vlerë dhe mbi këtë vlerë. Kështu duhet me shpreh. Po, kjo është. E pra, 175 plus, këtu pas të kemë këtu një, apo shkojmë me 2 mm. Apo i marim 5 mm. I marim 5 mm, sepse mës më nga përzi, do të thotë me faktorin këtu. Nga do thotë është maqinë e vjetër e cila prodhon këtë, sepse këto maqinat e reja nuk mendoj që kanë një devijim standard të tillë. E pra kemi 175 plus minus 1.96 multiplikuar me 5. Do thot. E kem këto dy vlera. E kem vlerën 184.8. Dhe 165.2. Do thot, ha? Kështu. 5%
të gjitha burmeve jenë më të shkurtë se 165.2 mm po dhe më të gjatë se 184.8 mm. Apo 2.5% të burmeve janë më të shkurta se 165.2 mm dhe 2.5% janë më të gjata se 184.8 mm. Mirë.